Kreu I shtetit Ilir Meta ka reaguar në lidhje me grevën e naftëtarëve të Ballshit. Presidenti Meta ka kërkuar një marrëveshje të menjëhershme mes së dy palëve, qeverisë dhe grevistëve për një zgjidhje të shpejtë, teksa shton se jeta e grevistëve është në rrezik. Presidenti Ilir Meta ka bërë thirrje për vendosjen e menjëhershme të dialogut mes qeverisë dhe grave greviste naftëtare. Meta shkruan se duhet të jepet një zgjidhje sa më e pranueshme për kërkesat e tyre për të shmangur përshkallëzimin e situatës. Sipas tij, duhet të bëhen përpjekje për një trajtim të përgjegjshëm shtetëror, papritur që të rrezikohet jeta e grevisteve. Është tepër e domosdoshme dhe bëj thirrje për vendosjen e menjëhershme të dialogut mes qeverisë dhe grave greviste e naftëtarëve për një zgjidhje sa më të pranueshme të kërkesave të drejtave të tyre për të shmangur për shkallëzimin e situatës me pasoja për shëndetin e grevisteve. Është shumë e rëndësishme të bëhet çdo përpjekje pa vonesa të mëtejshme për një trajtim të përgjegjshëm shtetëror dhe njerëzor të kësaj çështje, me qëllim zgjidhjen e kësaj situate të rëndë sociale dhe humanitare përpara se të përballemi me probleme shëndetësore që mund të rrezikojnë jetën e të ngujuarve, shkruan Meta.